Ndalimi pak te ky raport që vjen nga Eurostati në lidhje me drithrat, çfarë ndodh në të vërtet me konsumin e bukës në Shqipëri? Ja ku e kemi bukën. Kape një plan regjia, kjo është një fet buka. Si pas ekspertve të ushimit, çdo fet buk, pra kjo fet buke, e konsumuar duhet të meret parasysh me shumë kujdes. Pse? Sepse racioni ditori drithrave është i varur nga mosha, gjinia dhe aktiviteti fizik. Për grat nga 19 deri në 50 vjeç rekomandohet një konsum prej 6 racione drithrash në ditë, dhe këtu nuk përfshihet vetëm buka, këtu përfshihet edhe drithrat e tjera të cilat i kemi në menu. Grat mbi 50 vjeç duhet të konsumojnë 5 racione, ndërsa burrat e rinj 19 deri në 30 vjeç kanë nevojë për deri në 8 racione drithri në ditë. Burrat nga 31 deri në 50 vjeç duhet të konsumojnë 7 racione, ndërsa ata mbi 50 vjeç 6 racione. Në fakt, këtë do kemi për të diskutuar pak në raport me të ftuarit tanë. I kemi të dy mbi 50 vjeç dhe dua që t'i pyes, han 6 racione drithrash apo jo? Abdyl Sinani, ekspert i industrisë ushqimore, mirë se vjen profesor, kënaqësi që të kemi në studio. Ylli gramatiku, nutricionist, kundër bukës është gjithmonë, mirë se vjen. Ylli, ti Ylli ha 6 racione apo jo? Drithrash. Vetëm rush. Jo. Ti ke heq dorë nga drithrat. Profesor, sa fet hati? Neve, tani është një rregull ose një nga 700 gram që hanim para vitit 90, buk në ditë ose drithra, tani ka arritur 700 gram për person? Për person, tani ka arritur 300 gram. 300 gram. Po. 300 gram, domethënë një fet ka 30. Ti ha ke ngrënë një buk kohën e komunizmit? Një buk të tërë gati? Tani unë isha në atë nivel që sa ja buk shumë. Ah, ok. Po çfarë? Po prandaj se hanim se a e mishti? Po ishin prandaj shulur, pse shulur? Kemi thënë edhe tjetër. Sepse njeriu do rreth 2000-2500 kilokalori në ditë. Dhe këtë e zvendësonim ne atëre me bukën që merrte 700 gram, ishte rreth 1000 kilokalori. Nëse tani me 300 gramshin me 280 sa ka 500 kilokalori. Kështu që kjo që është hequr është dhënësuar tani me mishin, me vezën, me gjitha të tjera, dhe rishitur niveli i ushqimit. I ushqimit, po. Cilësisë ushqimore. Sepse drithrat kanë këto vlerat ushqimore, si them aminacidet e po. Kjo është bukë e bardh, profesor. Bukë e bardh, ajo është bukë e bardh. Buka tash një gjë duhet dim të gjithë tash. Po. Kokrë grurit, po ta marrësh, ka disa shtresa. Ka cipën, perikarpin, ka shtresën aluronike, që është shumë e pasur në proteina. Çfarë jep elasticitetin kësaj? Gluteni. Gluteni? Gluteni e bën kështu elastike. Gluteni, po edhe ato shka. Po ma jaja? Po ma jaja bën që e frym fillimisht. E frym, vetëm e frym fillim. Është shqetësues ma jaja? Pa tjetër. Pse? Për atë po. Pse për atë? Po për ju? Për mua është e domosdoshme. Është e domosdoshme. Pse ylli për ty është? Për bukën është e domosdoshme për ta kthyer në bukën ngrënshme. Që të jetë butë. Ja të ham pak se s'ka si korja. Kurse për shëndetin, majaja është e dëmshme. Se zhvillon mikroorganizma në zot. Dëmton. Dëmton shëndetin në rënd vitës. Ja bukës me majar gjithmonë dëmton shëndetin. Ka një tesh kuptimi midis majas natyrale, që e quajmë ne brumtar durta, por që për mua është një soj. Dhe një maja si është industriale që përdoret rëndon të bukur. Ti thua nuk është një soje me brumin e... Një soje, është maja, është të dyja maja. Pa jo përshumë që thonë me tharmë, që bëhet nga... Ajo është maja me brumin e vetë. Ajo është maja me brumin e vetë. Ajo është, edhe ajo është dëmtusa? Edhe ajo një soje, maja. Edhe ajo dëmton, në? Jo, këto maja të ashtë, se do të dimi gjë. Se nuk e ke qeft, ylli, e ta pjes pak ylli. Po është dhe një faktor pa dije më shumë në përdorim në bukës. Se buka më zëmësohet dhe me element tjerë, që nuk është shumë të shumë. Kjo me pak gjatë, është e mrekullueshme, sa po dalë nga fura. Për shumë dhunë në restorantin tim bëj një bukë pa maja fare, që është shumë e mirë se këto. Po s'ka maja të pakën, po është bukë e zezë integrale dhe që unë e reklamoj shumë atë për ata që duan konsumën bukë pa maja. Buk pa maja hati, profesor? Që nuk prishet. Po buk pa maja një nuk thuet maja, është kulaq. Kulaq? Kulaq, është tjetër kulaq që i ka në egyptianët. Një kulaq me zbët as me sot buk, as me gjë. Është kulaq, nuk bet buk, nuk fryt. Një nuk fryt. Dhe me thënë, një duhet të dim të parën. Se rrë nga kësil buk në bardhë. Tani një duhet të konsumojmë bukën integrale.
integrale do të nga 100 kg glur ose nga gjithë kokra, 97 kg shmjell. Pjesa tjetër, shtresa hialuronike që është e pasur, që jep ngjyrën e errët, është e domosdoshme për organizmin, sepse ka fibrat, dhe këto fibrat ndihmojnë, jo fibrat, por të gjitha që ka brenda kjo buka integrale, ndihmojnë për kundër kolesterolit, kundër diabetit, sidomos rrit peristatikun e zorëve, sepse nuk e tresin. Buka integrale. Integrale, nuk e tresin dhe i pastron si furçat zorët. Dhe kur veten zorën e trash, aty fillon prapë zbërthehet karbohidrati. Pastrimi. Vazhdon karbohidratet zbërthehen, gaz karbonik, ujë dhe dezi. Kjo nxehtësia ndihmon për prostatin. Prandaj buka integrale sot zë vend të parë në cilësi. Dhe ka më pak kalori. Pra buka integrale është buka e parë, ajo që flasim. E zeza. Buka e zezë, pra buka integrale. Po, sa e thënë. Buka e zezë është buka integrale e zezë, si themi ne, gjyra e errët, sepse ka gjithë shtresën hialuronike brenda. Dhe kjo bukë me që ne si e njohim ne në terminologji, bukë thekre? Jo, jo, thekra është thekra. Është thekra është tjetër. Buka e zezë, buka integrale e njohim ne. Do i themi kjo bukë integrale. Po thekra, që thonë që është e shëndetshme. Me radhë, është tjetër. Po. Zakonisht. Pa jo me miell të verdh. Me miell të grurë të fortë, edhe ajo është e mirë, po tani detyra kryesore është që ne prodhojmë bukën integrale. Bukën e zezë. Ajo është më e mirë. Ajo është më e mirë. Integrale pa ja. Dhe nëse kjo për shkakun ka 320 kilokalori në 100 gram, ajo ka 270. Ka më pak kilokalori buka e zezë, sepse ka hime brenda, ka pjesën e stresit hormonik. Dhe është më e ushqyeshme për ta marrë ushqyeshe. Do të thënë është më e mirë për organizmin sepse ti neve duhet ta shoqërojmë në bukën me gjë tjetër? Po buka gjithmonë shoqërohet. Okay. Se proteinat e bukës, se gjitha këto aminat, nuk ka ato aminatet e pazëvendësueshme që i ka mishi, i ka veza, i ka qumshi. Këto plotësohen me ato tjera dhe bëhet një kombinim shumë i mirë. Karbohidratet që djegin me kë nuk duhet hahet në këtë vështrimin të buka. Buka hahet gjithmonë me gjitha. Me gjitha. S'ka radhë buka buk me mish, buk me peshk, buka për shembull, pa dashur që të debatoj. Gjithmonë hahet vetëm me perime. Buk me perime? Buk me perime, me sallat, me gjitha mund të hahet. Qoftë shkon me sallat. Qoftë të shkon mendje që të konsumosh fasule me buk, po nuk gabim. Pse? Se fasule me buk është gabim, ëh? Po se kjo fermentohet në stomak, të tretet në gojë dhe në duoden, nuk tretet fare në stomak, kurse acidi klorhidrik që prodhohet në praninë e mishit, gjithmonë e fermenton të, e prish. Dhe në këtë mënyrë fillojnë gazat dhe fryrja. Gjithmonë ideja e njerëzve është të shkurojnë fasule me bukë ose me pilaf që janë njerëzit për gjithë. Por gazrat edhe fryrja nuk e shkakton fasulja? Jo, fasulja jo, fasulja pa asgjë nuk shkakton asgjë. Nuk shkakton asgjë. Kurse fasulja tash derisa ka fibra, të gjitha zbërthehen me gaz karbonik, ujë dhe nxehtësi. Ja pra, gaz karbonik shkakton në të vërtetë fryrje. Dhe kur themi ne në fund fare, po, çfarë shkakton? Shkakton del gazrat na poshtë. Jo, jo. Nuk shkakton fasulja gazra fare, nëse konsumohet e vetme. Mund të ashtë dhe një pjatë, dhe dy pjatë, dhe tre pjatë. Jo, jo, gazrat pa... Jo, ajo deri sa ka fibrat, detyrimisht do të zbërthehet. Do të zbërthehet se nuk do rrihet, nuk do flet aty. Nuk rëndohesh në stomak, nuk. Nuk rëmir, është tjetër problem. Nuk ke refluks. Por është e domosdoshme që pa fasulje. Pra, edhe një herë te buka, se te buka jemi ti. Virem ta vëmë në kokë. Jo dakord, po na e kaluat bisedën tek fasulja. Po ne fasulja apo shkakton apo s'ka shkok, shkakton gazra edhe s'dua ta mbaj. Po një herë fasulje ta shikosh. Po merr praktikisht. Po. Ha fasulje të shikosh. Po pse tek ty shkakton dhe tek ai jo? Po ai sa i vetëm rusha sot. Ja, ja, nuk ha vetëm rrush. Vetëm rrush, ja. Ja, ja. Me qa u qenë? Fasule ha? Jo, jo, a i sa zhjetë. Fasule nuk ha? Por e vetëm rrush, ka dy javë që ha vetëm rrush. Êshtë tjetër ushqime. Êshtë tjetër terapi. Êshtë terapi. Ampiroterapi që edhe është tjetër. Êshtë tjetër, ajë. Ja, është fajtenë. Do me thënë, neve, se ka filluar tashi shumë shtete, si Spanja, Franca, Italia, bukën e zezë, bukën është integrale. Po, e kanë hequr fare? Jo, bukën hanë më shumë, e pyetje në restorant. Bukën më shumë këta të jashtë, sa ne. Po këto bukë me ullin që bëhen për shumë që vdesin shqiptarë, e kanë qef. Po, ja, bukët mund të bësh me gjitha, pasaj, me gjitha. Kjo është një gusto që mund të ashu. Po për shëndetin që kush është me mirë. Se... Vetëm integrali, a thua ti? Unë, jo vetëm integrali. Integrali është si më mirë. Po tjetër, paralelisht për shumë, janë këto bukët... Biz, buka tjetër është buka biz, që i themi ne, rreze 85. Biz? Biz, do të thënë nga 100 kile, grurë, 85 kile mjellë. Edhe kjo ka, e ka shtresë hialuronike brënda. Pa. Po pati atë një pjesë të shtresë hialuronike që është pjesa më e pasur, që jep jetën njeriut, se ka proteinat, ka aminoacidet, ka këto tjerat, por drithi si do që ti ketë, po? Nuk i ka në atë nivel.
që i kanë mishi. Italinë dhe apëzën qikë sa i është nutricionist. Ju jeni tek industria ushqimore, po nutricionistin e kemi? Jo, e kemi shtimbire. Se ju keni përplasje i desh me njëri tjetre. Po ka i desh sa ushqet ashtë i kanë... Ti thua që nuk duhet hajt buk. Fare, ti e kundër gjdo fet e buke, apo një fet buk integrale dhe mund hajt në gjatë menu së ditës? Varet nga nivelli ati që konsumon. Varet nga nivelli i personit? Qoftë se nuk e hash më mirë. Ka ndonjë smundje që mund të shkaktoj buka? Pa tjetër, gluteni shkakton probleme shumë. Po këto buket pa gluten? Ska buk pa gluten. Ska? Ja. Gluteni është shumë gjitës në zorë, blokon zorët. E blokon. Përgjësi në vite, nuk klasë në një ditë, një dytë. Mirë, pa tjetër. Moshtë atë e reja, po për është gjitës që bënë shumë. E dyta, buka ka probleme, ose drithrat në fakt, jo vetëm buka, të gjitha janë acidik. Që prishin për ashin e gjakët dhe trupit. Unë për shumë dhe kam hequr bukën nga menuja ime. Jo, e përte? Po, e kam hequr edhe mund të konsumoj për shumë një maksimumi një fet buke integrale. Do të konsumoj se zdo? Nëse, jo, një fet buke integrale ose janë këto buket pa maja, të cilët janë interesante dhe ti mundesh për shumë që ta shoqërosh sa përshia. Në fillim ka qenë e vështirë për shumë, profesor, sepse isha mësuar me këtë ide në regjimit që duhet të konsumosh buk, dhe pastaj më shkëthyër në... Po këthyër, sigurisht, kur unë shoh që ka në një buke cilët sa po delin nga fura, të merë malit të lyesh atë me pak gjallë për dhe ta konsumosh. Buka është elementi fundit që mund të eshë njeri jo. Nga nepse ose nga dëshira për të ngrënë. Pse ka shumë në nivel varsie... Varsit të fuqishme. Të fuqishme. Paralel me drogën, në? Po, gati drogës. Gati një drogë. E quen drogë, profesor? Pa, e quen se e vetë me rushë fushjet. Ne të dy qënë kemi pak të droguar, si bje. Po, pak... Jo, nuk e kam përkeq kur them me rushin, se është një dietë... Tani ylli është mik program. Jo, një dietë që e përdojnë vetë dhe... Derisa... Ron, e ha dhe ti rushit. Ja, pa aq sa duhet të ngrënë. Neve, kur themi ne do ham 2000 kilokalori ose 2500, detyra jonë kryesore është që të ketë të lurojmë, të ruajmë ekuilibrin acidobazik. Kemi pyetur edhe qytetarët. Të rregullojmë, jo, të ruajmë ekuilibrin acidobazik në organizëm. Organizmi jonë e ka 7.04 pH. Në që se të ham buka shusitaj, ose mish, pH ish ullet. Po këtu të zunojmë me banane me të tjera që të vetë pH i 0. Po mirë, po ylli thot që problemet shëndetësori që shkakton buka, nëse ne të gjithë do t'i hiqnim këto probleme shëndetësori, këto, pra do t'a hiqnim racionin e bukës, qërë do të cilte të kësë mundjet në Shqipëri? Do uleshit. Do uleshit. Po përse atër një këtë duke? Do ule i pesha. Një, e dyta do ule i aciditetin trup, artritet. Artritet? Artritet, po. Oke. Do uleshin shumë tensioni lartë. Hipertensioni dhe ulej, smundet kardiovaskulare dhe ulej. Po mosash, po ulej në gjitha, po mosash vetën zero. Jo, po mosash, po mosash buk, thot. Vetën për bukën? Për bukën, pra për flasën. Dritrat, flasë për gjithësit, kam parasysh... As makarona, as mësira, as gjitha? Po, mësirat jo, pa tjetë. Po makarona? Makarona është pak me mirë se bukët, se sta majat pakën. Okej. Në tyta ka një mas të ulet, se 100 gram makarona, nuk jam barës me 100 gram bukë me qëllë, buka ka ma janë fryet, përveç se kjo ka dhe shumë shtesa, jo, makarona ka... Se ju foli... Makarona ka gluten shumë të lartë. Ka pra, po nuk ka ma janë. Se nuk lidhet makarona, nuk lidhet do të... Me lidhet sësë... Nuk ka ma janë, po them. Cisteina. Nuk ka ma janë, thot, nuk ka fermentim. Po ma janë ikën, kur di që futet në furë, ka marru aktivitetis, ka ma janë. Po kështë makaroni në furë? Jo, jo, këtë bukën, kër e futë që pjekë, që ma janë ka? Ajo ka mbaruar aktivitetin e vetë. E mbyll aktivitetin. Që një 60-70 gradë ka mbaruar aktivitetin. Po mësë kishe maja, kjo nuk të prishe. Ajo ngrënë fruska. Shisa elastike që është kjo? Të lerë të ditë të mëket. Po është elastike e gjitha. është elastike se... Edhe majaja, përvesë e glutenit, ja jetë dhe majaja këtë. Po majaja jetë, ajo mëket. Ajo ka alfa-milaz, dijo profesor. Ka alfa-milaz, ka citaz, ka lipaz, ajo. Po. Ka këto trija që e bëjnë... Të japë që japin elasticitetin, pra reakcionet, elementet kimik... Që lidhe në njëra tjetër... Atere, bukën që bëjë unë lokale për pa maja, një pjesë bukës. Dhe nuk fujet kur që është e fort, si biskot. Po, ajo është si po gaqja. Jo, jo, është e fort pare, si biskot. Po, bra po, a me me ashtu është dhe po gaqja paka shumë. Jo, më është e fort pare, si biskot. Dakor. Dhe sa lidhe me këtë pare. Vetëm aja e bëna të fryrë. Përveç se ka shtesa e aditiv... E ke provuar në njëherë këtë bukën si biskot? Jo, se ka përbu, do të aftoj ditë. Do të aftosh një ditë. Ti pyesim pak qytetarë, qëfar keni thënë ju miq, pyetur në lidhje me konsumin e bukës? E shojt. Pes.
Qa lloj buke? Bartë, zezë? Të bartë. E bëni vet apo e blini? E blim. Sa ju shkon shpenzimi për bukë në ditë për shembull? 2000 lekë. Unë 3 veta, një bukë. Sa feta për shembull jo? 2 veta. Për buktim bukë pas e 3 veta janë 1000 lekë bukë. Qa lloj buke? Bukë gjithmonë integrale. Nësë konsumëm shumë bukë. Në e të e ma tje, kena... Po qëfar konsumoj? Pak bukë, 2 feta. Nusë e ma shumë integrale, kërso e normale. Sa feta buke? Sa 7-8. 7-8 feta? Po. Qa lloj buke? Bukë të barë, sigur krej që bojmë. E blini apo e buni vetë buke? E pejfur e blini. Në jem vetë i pesti, atëherë një dy bukë në shkojnë, 3 bukë në ditë. Që konsumon më shumë bukë në familjen tuaj? Krejt. Sa bukë konsumoni në ditë, sa feta? 6 feta. Qa lloj buke? Bukë barë. Sa lekë shpenzoni në ditë për bukën? 1000 lekë bukë. Ka ndër pjestar nga familja juaj që konsumon shumë bukë? Kama, sa të që punojnë ndërtim. Nuk e që ti ke buka. Nuk e që një ti ke? Ja. Me qëfar më të zëvëcoj e bukën? Me makarona. Diçka më e mirë. Apo ja, me oriz. Diçka më e mirë. Me brumër tjera, me byrek. Pse gjithmonë vetëm buk. Buk është e fundit fare. Buka është e fundit fare, tha qytetari fundit, por e konsumojnë. Edhe konsumojnë racionet mirë, të plota. Byreku është pjesë e menus tonë. 7-8 feta, tha në disa për tyre. Të shi, deri sa neve, konsumonim 224.000 tonë para vitit 90. Tani ka vajtë 135-120.000 tonë dritra. Dritra. Dhe thot buk, nga 700 gram, ka vajtë 300 gram. Pra të është ullur kërkesa. Ka rënë popullësia. Është ullur kërkesa. Jo, temi dhe përfrim. Ka rënë, po temi përfrim. Nësa atëre hanim 700 gram, e kisha programun, logaritë i sa do hanë popullu. Do me thënë 3.4 milion, herë 700 gram, që i bindit 720.000 tonë. Po. Tani, 300 gram ham, totali. Se ty ha vetëm një fetë, ona 3, a i tjetëri atë 5. Mesatarja. Mesatarja është 300 gram. Sot e marim bukën dhe i gjysëm shumë, nuk e merë më njëri për shumë bukën e plotë. Nuk e shë që... Një datë në flasim në njëherë edhe bazuar nga realiteti jonë, po të shkosh në përfshatra, ata e bëjnë vetë bukën, edhe ata e konsumojnë bukën se është një mjet të rëndësishëm për të patur të kryezës, se nuk e kanë gjithë mundësin për të patur mishin, për të patur gjelën, edhe se ne flasim si kur jemi në Paris. Jo, do shqe truri, do karbohidratet, do glukozën. Pa tjetër pra, sigurisht. Truri pa këtë nuk e ashtu. Po mund të zëvëndësosh bukën. Që tjetë glukozën për truri. Dekord, po me qëfar mund të zëvëndësosh bukën për shumbull, Ylli? Me gjithë zëvëndësot, zëvëndësot njerë me frutat njerë. Fruta. Një, e dyta. Me të karbohidratet, po themi... E kam provuar, është pak e vështirë për ta zëvëndësuar vetëm me fruta. Me oriz, për shembull. Orizi, po, ta tjetër. Orizi është i karbohidrat. Nuk do ashtë edhe bukë mrapa. Po, sigurisht. Ka nga ta që e hanë orizin me bukë? Ka që e hanë, po... Pilaf me bukë. Jo, jo, i pakic, ka. Të orizu li të fare, pa, s'ka orizin. Jo, është mentalitetet, nuk shumë nështë orizin. Bile ka shumë karbohidrate dhe është i vetëmi që ka... To legumet e zëmësen shumë mirë bukën. Legume. Me fjallë fasulja, thjeshta, qiqra, gjitha këto e zëmësen shumë mirë bukën, dhe nuk shkonë mëndja të asë bukën. Fasulja i të sajt me bukët e ti. Atë fasulja në vënd bukës. Me fjallë zëmënsuar. Për ta zëvëndësuar, për ta zëvëndësuar. Nuk ta ta hash me bukë, mos më nga të smojë. Veza nuk zjerë njërë, nuk mund të atë në bukë. Po ata për shumë që bëjnë atë fetën e bukës me avokado, me... Po mirë, ajo është që brusket, po se është të që dhe unë e bujë. Ato i bërë në ajtë në restoranë, një dhe i bujë është. Jo, mos ani, unë sa, po juve ani. Jo, a unë japa dhe shkërkojnë, nuk është japën ato që... Pra, po të se po flasin vetëm për bukë. Veza nuk hajtë me bukë, thot ju dhe. Thot a i. Veza se rritet shumë përër, ta njështë të kështë ka me shie shumë. Përshumë u thonë që vaj u lirit, që ta provosh vaj në u lirit, në degustim, duhet ta njështë me pak bukë. Dhe më pas të vëndë, sepse kapë... Po, endjen shien. Endjen shien e vërtet të... Vaj u lirit, kur është i fetë, i kemë vëraj që shien... Mos në e kalot e vaj u lirit, se ta thash sa për nga cmim që duhet marrë me një kothere, po dhim kalon direkt e vaj u lirit më pas. Pa tjetër që ka një shiet mirë, po. Në që gjdole buke ka super shiet, por për shumë detin ka probleme. Ka shkakton probleme. Ka që shë thjeshtë, jo. E dinit ju profesor në kone komunizmit që shkakton të probleme buke, e dua përgjinën shumë të sinqartë. Jo, unë isha profesor... Enveri, hante buke për shumë?
Hante 100 gram, 150 gram. 150 gram hante e nderi buk. E prodhonim ne, pa. Bukën për, për këta që ishin me diabet. Pa. Pa. Se ka qenë diabetik. Po, diabetik. Do me thënë, mirim nga sistemi blojes, mirim atë pjesë që kishte bën pak karbohidrate. Që kishte këtë thamë shtresë neuronike, ajo e buka e zezë, absolutisht. Edhe ajo buk bëj për ata. Buka e zezë. Buka e zezë. Pra bukën e zezë e çonit për enverin dhe hante 100 gram bukë. Për enverin, ne bukë të zezë hanim gjithë, rreth 90 atëre. Buka kryesore ishte kjo, buka e zezë ishte. Buka 40-she. Buka 40-she ishte buka e që kishte gjithë kokën brenda. Kishte edhe shije shumë. Edhe shije. Ajo pra, në atë kohë është ngrënë buka më shëndetshme, thua ti? Po është nëse kishte më shumë. Po kur filloi buka e bardhë? Vetëm qyteti ante në atë. Jo, jo, se vetëm qyteti. Fshati Bukmistri mund të ante vetë. Bukmistri. Po edhe Bukmistri është shëndetshme. Jo, se arande do të shikto, i kam shqipra të lo. Nga kjo buk, del nga mjeli rezë 70. Do të nga 100 kg grur, 70 kg mjel merë. Po. Kurse ajo një zeza, pa. Nga 100 kg grur merë 95-90 kg mjel. Pra ka interes më shumë, prandaj në atë ko, për të mbëruar bilancin. Por ama, se din të kush që ishte më e shëndechme, në të vërtet, këtë flasë? Po e dine, për... Dije që ishte më e shëndechme. Dije, ta që tjetë, këtë ajë si me... Ishte, ashtu, do me thënë si punë djathi, ose kishe vlera të bukra, ishe me shishme kjo. Kjo ishte me shishme? Me shishme, si, ba, se kur bej, bej, do me thënë atere. Kjo buka e bardhë? Buka e bardhë, bej, do me thënë... Bej, buka e 28 që e gjenë e bardhë, si franxole gjatë, shumë e mirë ka qenë në shirë. Po më vonë kur filloj buka e bardhë, sistemi këta të cilët ishën të bërës, hanin buk të bardhë, apo? Edhe njerëzit nisin nga e bukura. E hanin bukura? Ja, nga e bukura. Nga e bukura. Kjo buka është me e bukura se sa buka e ertë. Buka e zezë. E drejtë është. Edhe vash a vash kaluan ande, dhe po harojnë fare këtë bukën e zezë që është mjaft vlera të larta ushqimore. Mirë, sa aty pastaj dalim dhe në biseda nëse kemi vërtet bukën e zezë. Unë kam bërë një, unë kam bërë bukën vetë, por kam ngritur, kam mbrojtur vetë dorë vetë, dhe në mullin të fshatrave, asnjëri nuk e ish sitën. Unë ja ish sitën, kur bluaja grurin tim. Ah, që ta bëjtë të erë. Ta bëjtë zezë komplet. E, që të tjere ta nuk, të tjere nuk ta bëjmë të punë. Jo, se bëjmë. Se nise nga e bukura gjithmonë, se kështu e duan kalamajt, kështu e duan. Ne kam ndjenjë që buka e zezë sot në për dyqane, është bukë me përfërcuese dhe me ngjyrose, jo bukë origjinale. Jo, jo, tash këtu, jo këtu do ta shndërpres, ishte para 3 vjetësh kjo punë. Po mirë, ndoshta. Tash kam shënuar. Po bë, se kontrollohet shumë shpejt tash. Më dëgjon ti profesor? Po, po, me ty jam, po lexoja edhe një material paralelisht, po gjithë vëmendjen e kam te. Buka e zezë. Po. Që është se ishte ngjyrose i thotë. Buka e zezë nuk hyroset më tashi. Për ta mbyllur, po. Për dhe, sepse ajo i bën analizën. Po ne parë kemi bërë ne këtu, kemi edhe bukën e zezë këtu, që themi ngjyrose dhe po të ketë ngjyrë, del ngjyra këtu në ujë. Del në të vërtetë ngjyra në ujë? Del kur është ngjyrosur. Kur është ngjyrosur. Jo origjinale. E kuptoj. Nësa tjetra bën analizën e hirit. Në qoftë se kjo hiri e ka 0.6%, buka e zezë ka 1.2-1.3% se ka gjithë stres kalorik dhe kontrollohet më njëherë tash. Dhe po kontrollohet dhe u gjet kjo, mbyllet fura e bukës, është ligj, rregull absolut. Teknologët marrin mostrat e miellit, shikojnë te. Pra nuk guxon kush thua që ta bëj. Nuk e guxon se po u kap aty se është thën del absolutisht është vjedhje, është katrim. E kuptoj. Do i bënë i bëre hiri kësa në ndjek në miellin në 900 gradë, 5 gram dhe del hiri. Nëse hiri është 1.4, 1.3, është tamam kokra brenda. E kuptoj. Nëse është e bardhë, është miell i bardhë po gjyrosur del 0.6. Edhe më njëherë kapet që është falsifikuar. Interesante. Interesante. Mielli besoj vjen nga jashtë apo jo? Mielli vjen nga jashtë apo mielli këtu? Mielli apo jo? Ku mielli e ke fabrikat tani ta dini dhe një llaf fondi. Po për ta mbyllur. Ne kemi fabrikat më të mira në Evropë. Të miellit. Të miellit. Po pse e kemi çmimin më të lartë? Jo s'kemi një bukë në 1 euro. Ktu. Po aty është 3 euro, 4 euro. Në Itali, pyet sa e ka. Në Itali, në Francë. Jo, është më shtrejnë të ndesë. Ku e blege ti 3 euro bukën? është më shtrejnë të ndesë këtu. Mos merë në e bukë premium ti. Jo, jo, është më shtrejnë. Ta e më flasë për bukën që merë masa. E kanë më të shtrejnë të ata se sa neve bukën. Kjo nuk diskutohet. Se... Vërtet besonë që ata bukën e kanë më të lirë më të shtrejnë se ne? Më të shtrejnë se ne. Jo, se besoj. Më të lirë. E kanë më të lirë bukën? Jo. E konsumojnë bukën të huajt ai shumë sa? Konsumojnë shumë. E konsumojnë shumë të huajt. Në partën në hotel ku jam unë, konsumojnë shumë. Bukën? Po, duket se ajo po bukën shumë interesante. Unë bukën e bëj vetë, kuptohet? Qartë pra po, e kanë ata pjesë të kulturës, po një lloj si ne. Po një soi, më keq. Wow. Nga cilat vende kryesisht? Po, që nga Evropa, që nga. Gjithë bë kanë më shumë konsumuar. E kanë. Sa ne kemi. Ke francezët kanë bagetën. Bagetën, ja, bagetën kanë bënë mrekulli ata. Tani ka filluar ta bëj vetë të ertë.
Me duke integrale. Integrale. Sot ka qenë një bisedë shumë e këndshme. Madje shumë mirë, megjithse unë nisa edhe në pak në hapjet programit se do të flisnim edhe për çmimin e bukës, por nuk do të jetë ky momenti. Për një arsye shumë të rëndësishme, sepse menaxhimi i cili po bëhet me fashën e orarit, për sa i përket pra orës ku është dhe fluksi më i madh i pjesës së furrës së bukës, me sa duket nuk do të jetë një lajm i cili ka qarkulluar i vërtet, por do të mbetet në ditën e vazhdim për të parë se si do të jetë i gjithë sistemi, pa bërë dhe në aludimet tona, ndoshta dhe duke çuar ujë në pra burimin në vendin e gabuar për të ndalur nga momenti në moment për të parë edhe se si do të jenë hapat që do ndiqen në furrën e bukës. Por është një bisedë shumë interesante dhe rëndësishme për diskutuar për bukën, sepse këtë e kemi gjithmonë në tryezën tonë, mbi të gjitha, dhe duhet kuptojmë dhe duhet kemi edukimin e rëndësishëm në lidhje me racionin e bukës. Edhe me bukën e zezë. Profesor, Ulli, faleminderit shumë. Edhe me bukën e zezë. Konsumoni bukë zezë, ju lutem. Është më e rëndësishme, pra edhe nëse konsumoni bukë, konsumoni bukë zezë. Buka integrale është buka më e mirë. Mirë, do të ndalim pas pak tek një çift, të cilët janë martuar. Ishte aty edhe. Po, i kishe i takove? I takuam. I takuat, a? I takuam se na e pam që i kishe qefti. Të kujtoj kohën e rinisë. Rinis. Në fakt ata e kanë bërë klipin e tyre në xhamin e namazgjas. Do t'na tregojnë pak më shumë nga historia e tyre, sigurisht e dashurisë, po edhe për këtë moment të këndshëm që ata kanë zgjedhur të bëjnë këtë klip në xhamin tashmë më të madhe në Ballkan që e kemi në Shqipëri, që është xhamia e namazgjas.